Faleminderit zonja nënkryetare. Problemi nuk është vetëm që ky është një ligj klientelist, siç u përmend këtu nga kolegët e opozitës parafolës. Problemi i madh është që, si thua, kryeministri ynë vizionar ka vendosur që t'i ndryshoj funksionin 2600 vjeçar porteve tona detare, sepse që në antikitet porti Durrësit, porti Vlorës, sa më vonë edhe Porto Romano kanë qenë qendra nevralgjike të tregtisë në detin Mesdhe. Porti Durrësit ka qenë porta hyrëse për rrugën e Gnatia, ndërsa nga porti Vlorës tregtoheshin verrat, ullin dhe kripa si mallra jetike në atë kohë. Në periudhën mesjetare, këto porte ishin ndërqendja kryesore tregtare të perandorisë bizantine, më pas të venecianëve, më pas të otomanëve. Ndërkohë që sot, plot 2600 vjet më pas, edhe pse gjeografikisht këto porte nuk janë zhvendosur, por ndodhen ende në Mesdhe, edhe pse porti Durrësit sot është dalja në det për një infrastrukturë gjeostrategjike, edhe për aleatët tanë evropian si koridori 8, sot pra plot 2600 vjet më pas, kryeministri ynë larg pamës, jo ndonjë pushtues i huaj, por kryeministri shqiptar ka vendosur që t'i kthejë ato nga portet tregtare në resorte luksoze për të parkuar aty jahtet e tyre, këta që quajnë turist elitar. Sa për referencë të turizmit, sipas Eurostatit, 70% e shqiptarëve nuk bëjnë dot pushime verore për shkak të arsyeve financiare. Shtohet pyetja, pse? Ç'e nevoja që të prekeshin portet? A nuk mjaftoi betonizimi i plazhit të Durrësit? A nuk mjaftoi betonizimi i gjirit Lalzit deri në Shëngjin? Qartazi që jo, përderisa në Velipoj po grabitet prona banorëve të rrjollit që të ndërtojë aty resort turistik ushtari i bindur i Belinda Ballukut, po citoj këtu dosjen hetimore të Spakut për zonjën. A nuk mjaftoi betonizimi i Bregdetit të Jugut që nga Vlora, Orikumi, Palasa deri në Ksamil? A nuk mjaftuan rezortet e të ashtu quajturve investitor strategjik që rastësisht janë edhe pronar të mediave kombëtare që për ditë na thonë se sa të lumtur po jetojmë në Shqipërinë e Edi Ramës? A nuk mjaftoi rezorti i kolegës tuaj që s'është sot në sallë, e cila na shpëtoi të gjithëve si kom nga, po citoj, ata që zbresin nga mali për të ngulur çadrën në rër? A nuk mjaftoi as ajo pika e voçkël e kolegës tjetër këtu që s'është as ajo? Mu në mes të parkut kombëtar të Butrindit. Qartazi që nuk mjaftohen as këto për turizmin elitar. Sazanin shqyqysh zotit e dham, Zvërnecin po ashtu, pas to nuk mjaftuan që të kënaqen nevojat e turizmit elitar, sepse pas i mbaroi Bregdeti, e s'kemi çapi më, tani e kanë radhën portet. E megjithëse këtu po flisni për këta investitorët e huaj, le të flasim çik se kush i ka marrë deri më sot portet e vendit. Portin e Vlorës, Edi Rama ja dha për 1 euro Samir Manes, që të ndërtoj aty 663 apartamente dhe 2 hotele mbi një truall publik prej 57.000 metra shkatror. Portin e Durrësit, thonë ja dha Alabarit, Allajbeut, Aladinit, kush e di se kush qëndron aty nga mbrapa, Spaku do na e thotë, që po e shqyrton si dosje, por që e kthe nga portin tregtar kryesor të vendit edhe atë në hotele dhe në kazino. Porto Romanon, u desh të jap Kastratit, porton e Limionit, të jap Kastratit dhe Dulakut. Megjithëse na flisni këtu për investitorë të huaj, ndërkohë që 2 çështjet e shkuara që përmenda janë nën sekuestro nga Spaku. Vetëm për portin e Durrësit, Vlorës dhe të Limionit në Sarandë, këta investitorë strategjik kanë përfituar së bashku 1.1 milion metra katror truall publik. Shtohet pyetja, çfarë ka përfituar buxheti i shtetit? 1 euro. 1 euro dhe sigurisht taksat për ndërtimin dhe për konsumin, pra ato që do hanë do pinë. Shtohet pyetja, çfarë do përfitojnë banorët e Durrësit, të Vlorës dhe të Sarandës? Na thuhet këtu vende të reja pune. Vende të reja pune për kamarier, kuzhinier dhe pastrues nevojtoresh. Kushdo nga ju të nderuar kolegë që ka folur me banorët e këtyre qyteteve bregdetare do ta di mirë se këto punë tashmë nuk i bëjnë as dursakët, as lonjatët e as sarandiotët. I bëjnë emigrantët e shkret që vinë nga Bangladeshi e nga Filipinat në sezonin e verës, sepse dursakët, lonjatët e sarandiotët kanë marrë rrugën e kurbetit. Për Edi Ramën, e ardhmja e Shqipërisë nuk është një vend që prodhon produkte vendase, e që eksporton ato në tregjet rajonale globale, që zhvillon industrinë,
e cila ka rënë me 3%, që zhvillon bujqësinë, e cila ka rënë me 2%, që zhvillon teknologjinë, e cila është në hetim aksi nga SPAK-u, që zhvillon proceset komplekse të prodhimit që kërkojnë kapacitete intelektuale përveç se kraun e kualifikuar të punës, që krijojnë vende pune të qëndrueshme dhe që ngrenë Shqipërinë më lart në zinxhirin global të prodhimit të vlerës, sepse për gjitha këto ka nevojë për porte tregtare, se ai Durrësit, i Vlorës e me radhë. Për Edi Ramën, ardha e Shqipërisë është si një Dubai në mes të Evropës. Në Dubai ka vetëm turizëm elitar, të jeni të bindur. Është një vend me kulla, me rezorte luksoze, makina e me jahte, që shërbejnë për të pastruar parat e punës së ndershme, apo jo. Veçse Shqipëria dallon nga Dubai në 2 aspekte thelbësore. E para, Dubai ndodhet në mes shkretirës, ndërsa Shqipëria ndodhet në kryqëzimin e rrugëve detajet mes dheut. E dyta, nuk e din nëse e dini, por 92% e rezidentëve në Dubai janë shtetas të huaj, janë nga ata turistët elitar, dhe ca të tjerë kamarierë, kuzhinierë, pastrues nevojtorës, edhe këta të huaj. Vetëm 8 deri në 10% janë rezident vendas nga Emiratet. Ndërsa në Shqipëri ka ende shqiptar, me shpresën dhe vullnetin për të ndërtuar një Shqipëri ndryshe nga ky vizion distopik i Edi Ramës. Padyshim se ka dhe nga ata që janë duke më dëgjuar që imagjinojnë veten e tyre pikërisht ai 8%-shi i pronarëve të kullave, por unë po flas për ata me tru në kokë e me këmbë në tokë. Përpara jush, nderuar kolegë, kemi një projekt ligj që na ka propozuar deputetja, e cila vlerësa foli edhe për shitjen e detit, nuk duhet harrojmë se ka përcjell nga çadra e lulëzimit tek portet e Edvinit, apo jo. E frymzuar pikërisht nga vizioni i porteve turistike me koncesion 1 euro dhe nga slogani e duam Shqipërinë si gjithë Dubai. Përpara jush keni një projekt ligj që kërkon që portet e vendit jo vetëm të humbasin funksionin e tyre 2600 vjeçar, por të mos i nënshtrohen as procedurave të nderimit publik për investitorët tanë strategjik, por rregullat, dokumentacione, gjithçka tjetër ta përcaktoj Këshilli i Ministrave, që do thotë në thelb Edi Rama dhe këta manekinët të cilëve u ndryshon veten në karrige her pas here. Kushdo këtu që kërkon të na shes prava me investitor strategjik do t'i bëjnë shqiptarët hanë me luk floriri, i do të keqen Shqipërisë dhe shqiptarëve. Secili prej jush që do votoj pro këtij projekt ligji nuk do t'ja di përveç interesit të karriges vet, që është edhe interesi i Edi Ramës, e që është njëkohësisht interesi atyre oligarkëve që nesërdej, nëse do vazhdojmë kështu, do përbëjnë atë 8% e shqiptarëve që kanë ngelur në Shqipëri. Meqense ky ligj nuk është as kërkesë e BE-s për antarësim, edhe pse është kaluar me procedurë përshpejtuar, madje meqense kohët e fundit, siç po dëgjojmë në media, për partinë në pushtet, dëgjojmë të flitet edhe për opozitë të brendshme, çudi e madhe, për mendimin dhe zëra ndryshe që po qarkullojnë brenda Partisë Socialiste, atëherë ja ku e keni rastin. Ja ku e keni rastin të tregoni burrin tuaj, të tregoni se për hir të Shqipërisë e keni guximin një herë të vetme të dilni nga rreshti ku ju vendos për një taulanti. Faleminderit. Po, zoti Balla, keni drejt. Replik me zotin Muçi, pastaj fjalën e ka zoti Kapri. Zoti Muçi, unë ju respektoj si një deputet i ri dhe më vjen keq që një djalë i ri si ti vjen këtu dhe na flet si dikur në këtë sallë flisnin për luftën e klasave. Jo i këtij, jo i atij. Ndoshta edhe ti në jetën tënde politike do të ftillohesh dhe do ikish nga aty ku je dhe mund të shkosh në një formacion tjetër politik. Dhe mirë do bësh që të lëvizish aty ku je. Sepse ky vend e ka vuajtur luftën kundër kapitalizmit, siç e quanin në këtë sallë. Para 36 vitesh në këtë sallë flitej siç folet ti këtu. Kundër kulakëve, kundër pronës. Përmende këtu emra biznesmenësh të cilët paguajnë taksat,
Dhe ndërkohë që me i pjesë të taksave tyre paguhet edhe paga jote. Dhe ndërkohë nëse ke diçka konkrete kundër këtyre biznesmenve, mund shkosh t'i denoncosh në prokurori. Por askush nuk ka thënë që ajo foltore mund përdoret për populizëm mjeran kundër atyre që investojnë në Shqipëri. Dhe ndërkohë që ato që the për portet nuk është as pak e vërtet, unë mund të them dhe dëgjova këtu një deputet Durrësit që foli për portin në Porto Romano nga kompania MBM. Ai port sot ka vetëm 20% kapacitetit vetë të zënë dhe që ka hapësirë për një koleg të opozitës që ngriti shqetësimin që ne s'do kemi hapësirë edhe 80%. Kështu që mos u shqetësoni, kjo qeveri ka planifikuar si duhet kapacitetet tona përpunuese në sektorin e transportit detar dhe ai port atje është shembulli më i mirë se si kjo qeveri ka ditur të planifikojë në kohë dhe sot aty kemi një prej porteve me aftësitë përpunuese më të mëdha në detin Adriatik. Faleminderit. Zoti Kapri, keni fjalën? Po nuk ka replik mi replik, zoti Muçi, në bazë të rregullores. Jo. S'duhet ai kishte për Po. Parlamenti i maggiorancës ky. O zot çfarë parlamenti. Në fakt, duket, alamet parlamenti. Në fakt, ky projekt ligj tregon qartë se nga kush po qeverisemi dhe çfarë modeli kemi dhe modeli qeverisës i kësaj qeverie demonstrohet fiks në këtë projekt ligj që vjen me një nen. Dhe modeli i qeverisë është që Taulan, të lutem, do na përjashtosh edhe në të tjerëve tani. Jo, po e dim që ti je zoti këtu, ti vendos për të gjitha, se kush përjashtohet, se kush do të flasë, e dim këtë gjë. Po të paktën na le të flas. Po mirë. Pra, modeli që kemi është fiks ky projekt ligj. Unë kërkova madje ta di nga ke marrë një vend. Ta dim kush është modeli që është marrë projekt ligji që sipas cilës portet turistike vendos direkt kryeministri. Nuk na tha asnjë modeli. Pastaj kërkova të di se kush janë modelet në Shqipëri. Pra, zonja deputete ose ministria, kush të donte, të thoshte një model të vetëm, të suksesshëm, koncesioni që ka bërë qeveria Rama. Ta thotë që ky është modeli jonë i suksesshëm dhe ne dakord themi, okay, është sipas ti modeli. Nuk ka pra. Dhe unë ngrita çështjen tani, ky projekt ligj që i vendos kryeministri të vendosë gjithçka, do jetë si modeli i portit të Vlorës, që do bëhet real estate, pallate me xham, do jetë si modeli i triportit të Vlorës, që e merr një magazinier një oligarku tjetër, do jetë si modeli i portit Durrësit, që zhduket fare porti 2500 vjeçar, edhe do zhvendoset diku tjetër. Dhe tani u zbulua edhe arsyeja pse do zhvendoset porti,